Të ndëruar shikues, mirë mbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve në RTK. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, ka nisur vizitën e saj dyditore në Estoni. Nga Estonia ka folur edhe për dialogun me Serbin, e për të cilin ka thënë se e kanë shtrirë dorën e bashkëpunimit me Serbin, pavarësisht asaj se kjo e fundit nuk ka kërkuar falje për krimet të bëra ndaj civilve të pafajshëm në Kosovë. Osmani ka thënë se ka vija të kuqe në dialog, pasi nuk do të negocioj për statusin e shtetit e as për levizje kufish. Zgjodhi Estonin për një arsye. Me drejtuesit më të lartë të këtij shteti baltik, presidentja Vjosa Osmani foli për bashkëpunimin Kosovë-Estoni në teknologjinë informative. We not only see a reliable political partner in Estonia. Ne nuk shohim vetëm një partner të vlefshëm tek Estonia, por partner edhe në fushat e tjera. Dua të nënvizoj se kjo vizite par presidenciale do t'jetë hapi i par i lidhjes son më të fort në bashkëpunimin ekonomik, veçanërisht në inovacion. Of course, we want Kosovo to be as much integrated, to be part. Sigurisht se ne duam që Kosova të jetë sa më shumë e integruar dhe të jetë pjesë e këtij rrjeti të sigurisë e stabilitetit global e ndërkombëtar, sepse kjo e bën edhe bashkëpunimin ton më të mirë. Nëse unë i mbështes kompanitë estoneze të investojnë në Kosovë, dua të sigurohem që investimi tyre është i mbrojtur nga sistemi i vendit dhe rrjeti ndërkombëtar që garanton bashkëpunim. Tema e dialogut Kosovë-Serbi edhe në këtë vizit ishte pashmangshme. Presidentja sqaroi se as Miroslav Lajçak, i dërguar i BE-s për dialogun, e as Matthew Palmer, i emruar special nga SBA-t për Ballkanin, nuk kanë pasur nevojë të bëjnë presion mbi Kosovën për vazhdimin e këtij procesi. Kosovo has always very much been committed to participating in this dialogue. Kosova është vendosur që të vazhdoj dialogun edhe ne kemi vazhduar të shtrim dorën e bashkëpunimit me vendet fëqinje, përfshirë Serbin, e cila ende nuk ka kërkuar falje për krimet e kryera, apo t'i sjell para drejtësis ata që kryen krime në rajonin ton. Megjithatë, ne duhet të sqarojmë se kjo nuk është çfarëdo pune. Për Kosovën është kapitull i ri, është një rifillim, sepse ka principe që duhet të merren parasysh. Ka vija të kuqe që ne nuk jemi të gatshëm t'i kalojmë. E para, Kosova nuk pranon kur të negocioj statusin e saj. Pavarësia dhe sovraniteti ynë janë vendosur me 17 shkurt të 2008-ës dhe konfirmuar nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Së dyti, ne nuk pranojmë të negociojmë kufit tanë. Kjo do të ishte rrezikshme jo vetëm për Kosovën, por për të rajonin dhe për tej. Së treti, ne duhet të shmangi modele si ai në Bosnjë me Republikën Serbe, sepse sërish ai është një model që do të destabilizon të rajonin për dekada. Pra, ne duhet të mbrojmë regullimin e brendshëm të Kosovës, me që edhe ashtu janë bërë shumë lëshime në planin e Atisarit. Sa i përket liberalizimit të vizave, presidenti Osmani falenderoi Estonin për mbështetjen e dhënë, duke rikujtuar se Kosova ka përmbushur thuajse dy fishin e kritereve të kërkuara në raport me vendet e tjera të rajonit. Ajo u shpreh se liberalizimi duhet të ndodhë dhe është koha që BE-ja të mbajë premtimin e dhënë. Një fakt të tillë Osmani ja prezantoi edhe presidentit të parlamentit Juri Ratas, të cilin e garantoi se Kosova synon të ndërtojë partneritet të qëndrueshëm me Estoninë, si një vend shembull në fushën e e-qeverisjes dhe demokratizimit.